Zotri, të lutem, të lutem. Ulu, ulu, ulu poshtë. Ulu poshtë. Ulu atje në vend. Ulu në vend. Ulu në vend se të sjaroj unë për emrin. Ulu në vend atje njëherë dhe mos dhilë aty. Ulu, ulu të vendin. Të lutem, edhe njëherë. Edhe njëherë të gjë. Zoti Morizi i foli në emër të grupit. Që ose ke probleme me fjallën e ti që ka foli në emër të grupit, ulu dhe diskuton grup, jo në parlament. Qartë, ulu dhe diskuton grup, jo në parlament. Zoti Balla, fjallën në emër të grupit Parti Socialiste, ulu një... Ulu poshtë. Nuk ulesh. Po të rejtë vëmëndjen. Në qofë se do të vazhdosh të mbaqë foltoren, për jashtë është asanësa. Të lutem vazhdo, ulu poshtë. Ulu. Ulu të mos marë mastashtit. Me vjen keqë, je burri më që ulu të shi. Ulu. Replikën bëhen grupë. Ulu. Ulu se po mba foltoren blokuar. Atëherë do zbatoj rregulloren. Ka kaluar një minutë, në qoftë se vazhdon edhe një minutë, pra ashtu është në seancë. Në rregull. Në rregull. Pasi të kam parlajmëruar, po mban të bllokuar 2 minuta sipas rregullit. Sa të plotësohet minutazhi, atëherë zoti deputet mbështetet rregullorin si i përjashtuar në seanca. 2 minuta pushim sa deputeti lëshoi sallën e parlamentit.